Kompania Gjermane MSO Shipping and Trading ka depozituar në gjukatën e arbitražit ICSID në Washington një padin dhe shtetit shqiptar. Akuza është registruar në datën 7 pril dhe objekti padis janë mos marveshjet sa e takon koncesionit për portin e dursit. Që nga viti 2013, kjo kompani zotron të drejtën e kontratës koncesionare për të operuar në terminalin lindor në portin e dursit për ngarkim shkarkimin e anjeve. Në padin dhe shtetit shqiptar, kompanija Gjermane kundrështon projektin e ri për transformimin e portit. Transformim që dojë imponon të kësaj kompanija është vendosje në operimit të saj në portin e ri në Porto Romano. Si pas Gjermanve, në munges të portit e ri, vazhdimi aktivitetit koncensionar nuk është i sigurt. Kompania ka rreth 25 vite të mbeturar në kontratën 35 vjeqare, ndërsa fitimet e saj në vitin 2021, logaritën të kenë qënë në vlerën rreth 1.3 milion euro. Duke u bazuar të kjë fitim, edhe kërkesa për dëmë shpërbim nga gjyqë i ri në mund të shkoj dheri në disa vjetra milion euro. Sa kash, mësojët se për para se ti drejtoj arbitrajit, e mësë, i kishtë e tërguar një letër përfajsues të qeveris shqiptare, kuvendit dhe përfajsive diplomatike të Gjermanis dhe bashkimit Europian në Shqipri, ku shprejte në dërtë tjera shqetsimet e saj për transformimin e portit të dursit.